Luiz i revoltuar, Amos i thot, shko dhe zhgaravit fytyrën tënde të shumtuar. Në momentet e mërzitjes, Luiz i shprehet deas do t'ju zhgaravis të gjithve. Dhe këtu ka futur edhe banorët e tjerë të Big Brother VIP Albania që tashma i do të bëhet ende më i egër në lojën e ti. Ndërko, Amos i shkëthyr, shko dhe zhgaravit fytyrën tënde të shumtuar, ka thënë ai, në një bisedë. Jo të hishme përsej përket strategjive të tyre të lojës.